Nazionali, le nostre tradizioni e la nostra discendenza. Ato jam pjesë e çdo shqiptar.
shqiptari dhe do të trashëgohen brez pas brez. Shembuj për këto janë fëmijët tanë. Quelle sono parte di ogni albanese e saranno ereditate generazione dopo generazione. Un esempio per questo sono i nostri figli. Këta fëmijë, edhe pse rriten në ambiente të huaja, ato trashëgojnë të njëjtin temperament dhe ndërsjellje ndaj ambientit rrethues. Është detyra jonë dhe mendoj me vlerë dhe nga shoqëria italiane të jap ndihmën e saj për të rritur individ që nuk do t'i mungoj asnjë pasull në mozaikun e tyre të formimit. Ne nuk kemi mbështetje nga shteti shqiptar për të hapur shkolla shqipe, por kemi dëshirën e madhe që fëmijët tanë të trashëgojnë gjuhën e prindërve të tyre krahas gjuhës së vendit ku jetojnë. Adesso invitiamo un bambino un po' più grande di quello che abbiamo prima, che reciterà quattro righe della poesia lingua nostra. È il figlio di Elida. Gjelosh Hajdari me qifteri. E stojmë në temë.